Kjo është lumturi Toli, e cila ka rreth 10 vjet, që profesionin e saj e quan nën. Ajo ka plot 5 fëmijë, edhe pse më parë ka pasur 7 të tillë. Lumturia është në fakt një nga 10 nënat e fshatit Sos, që këtë tetor feston 15 vjetorin e krijimit. Si fëmijët e braktisur për të cilët kujdeset lumturia, por edhe vetë ajo tregojnë atë çka i lidh me njëri tjetrin, dashuri. Marrëdhënia jonë, them se është shumë e ngrohtë. Më të në japi një satisfakcion shumë të mirë. Ndjem krenari që punoj në këtë punë, ndjem i sinën e debi, marë kënajsi, jap kënajsi, marë dashuri, jap dashuri. Më ka falur shumë dashuri, lumturi, gjithat mirat. Të ndimon ajo për të tyra? Po, një po për të stoj që. Je i knajnur? Po. Me rastin e këti 15 vjetori organizata sociale, shpërndau certifikata mirënjohje për nënat SOS. Në Tiran, kë fshat i veçant ofron bazë familje për 139 fëmi, dërkoj që shkolla SOS frekuentohet nga 270 të veqëll.